Zafest, ka hapur edicionin e tij të tetë në Shkodër në natën e parë të mbajtur në oborrin e Muzeut të Shkodrës. Mbrëmja ka nisur me muzikë shkodrane të ndërthurur me atë nga Gjakova, e përcjellur nga grupi Don't Listen to Your Neighbors. Dom Gjergj Meta ishte një nga tëftuarit e kësaj mbrëmje, e cila u përvijua me shfaqjen e filmit Një filxhan kafe dhe këpucët veshur të Gentian Koçit. Për organizatorin e Zafest, ky event i kthyer në traditë tashmë në Shkodër, synon jo vetëm të tregoj vlerat e Shkodrës, por të kthejë këtë qytet në kryeqendër të festimeve. Ai synon vetëm që të ndihmojë një shoqëri që të bëhet më e ndërgjegjshme, më e lirë, më e bukur, ta ndiej veten të prezantuar, domethënë ta ndiej kultura shqiptare, ta ndiej veten në një pozicion të barabartë me gjitha kulturat e tjera, duke njohur veten, duke vlerësuar kulturën tonë, vlerat tona, cilësitë tona. Ne nuk kemi as komplekse, përkundrazi jemi të lirë që të ftojmë edhe kulturat e tjera që të na bashkohen në këtë festival edhe të së bashku të krijojmë një komunitet që është bashkëveprues edhe përgjithësues. Zafest do të vijojë në datat 19 dhe 20 korrik në Kalan Rozafa me artistë të ftuar si pjesë e këtij edicioni.